Patriota, mirëmbrëma patriotesha, mirëmbrëma Iliro, Pellazgo, Dardan, po shime edhe sonte si s'dëna tjetër, e gjithë fushkota ka shku e vdekur shtu në aspektin e debatit, selameve edhe zhytjeve të përballjeve të drejt për drejta. Mirë po, na shqiptarë që shikena maraka e ke po, te i minut fundit babikun, 5 vërrimin, 4, 4, 5 qohet e rifi mulome, mara vdes më shku në vërrim. Babikun, minutat e fundit kërsitën përgjimet, minutat e fundit së vendimi gjykatës kushtetuese, Iliro Pellazgo Dardan u përzi, kur të Ramon Morina i drejt që madh, jo drejt që madh, babiko, po këtu, po ko që bash i drejtësnive, babiko. Pas skandalit dje, sot e kemi zhvillimin e fundit gjykata kushtetuese, po thot që nuk është bo kuvendi. Ju dha ko 12 ditë, tha, ose zgjidhni nënkryetarin, tha që takon shumicës sërbe, ose si pas gjitha qosa, pas të 12 ditëshi, mujna me shku në zgjedhje, ose, mi hongër fjalët e veta dikush, dikush. Cila është e para? A, për mi po politikanë që jojnë fjalët e veta, i kena po Iliro Pellazgo Dardani, njohim se cilin Britine si farën e kuqe. Mos mujna me thonë, me Albinin e krytëm. S'mujna me thonë se kena provu, hajte provojmë si ta, si kriti provum. Tashmo i kemi provu se cilin Britine. E kena po se cilin Britine ku është e kosht. Ku në gjynë, ku s'në gjynë. Milionat, ndërtimet, keramikat, më the thash, Amerika pa Amerikën, akuza kundër akuza Iliro Pellazgo Dardan, kë ka shkrue natën e vitit ri, tu po debate votom një mu. Iliro Pellazgo Dardan, hajre e paftë, shteti varfën, shtrajtimi sa dush, rritje të rrogave zero, për zgjedhje, fushata, kur panal. Qa mi ju thonë ma shumë Iliro Pellazgo Dardan? Vendimi i fundit është ky, gjykata po që nuk është bo kuvendi, është jo një farë forme, nuk është legal, nuk është i konstituar, konsistuar. Ju lutem, lidhni atje me zotin Dimal Basha, tash do t'i drejtohem me zotin Basha, pasi gjykata kushtetuese nuk konsideron që është i zgjedhur kuvendi. A është legjitim apo nuk është legjitim, në lidhjen tonë të drejtë për drejtë, kemi atje nga kuvendi i largët dikun, pse jo edhe në këto momente edhe nga fushata dikun në një shtet të caktuar të Kosovës. Lidhën drejt për drejt me zotin Dimal Bashaj. Mirëmbrëma zoti Bashaj. Këta vetë vendosi gjithë ju shkën thirrja me vonesë. Çka ki brositan? Çka ki? Jo, po. Zoti Bashaj, tash duhet të drejtohem me Dimal Basha pas vendimit të fundit të gjykatës kushtetuese. Kryetari i kuvendit. Jo, zoti Dimal Basha, pretendent për kryetar të kuvendit, ende nuk është i konsideruar kuvendi. Pretendent, më ka votu gjysa parlamentit, nuk ka votu se e ka votu. Jo. Jo, zoti Bashaj, nuk mund të të thras. Unë jam kryetari i kuvendit, jam kryetari i deputetëve të Regjia edhe pak zë, se edhe pak zë në studio. Jo, zoti Basha kërkoj falje, por nuk mund të thras krye parlamentar, as krye kuvendar, derisa institucionet e Kosovës këtë lartë. Ku ke poshtë, këtë nuk e nxë. Kujdes me ofendime, kujdes. Deputetëve krite kanë sudorën? Kujdes me ofendime se han dënimin a 5 denuncët 25.000 euro, se di fatkeqi më i madh i Kosovës, 25.000 euro dënim për shpifje, plus së vendimin e gjykatës kushtetuese i njëri ma fatkeqësët në Kosovë, ne bashkë ndjemi juve zoti Basha. S'kum kuj marrë 25.000 euro pa m'dol rroga alo. Ko, hajt babiko, se ti jep na gipje këta babiko Martin Berisha, hajt babiko i kish milionat e rifi. Hajt ti mos tani se ta pagun partia por gom. Zoti Basha, pra shumë ke poshtër. Zoti Basha, mos harro se të bëj padi. Ti marr 25.000 euro, ani qysh po mbyll babi. Po s'ka po sa i shumë rrepish me këto padi, apo se gjykatës na kanë marrë në. Babi, mu veç ju vin 5.000 euro. Tash ju shtrajt urima me 30%, zena me kaldajën, e s'kam shtëpi. Babi, ko veç 5.000 euro vin më ja dal dimrit, pa ble pastor. Unë veç 5.000 euro, veç ki kujdes, lutem. Ki kujdes. Më s'ka dush, po unë nuk e lëshoj ulësën e kryeparlamentarit Floka me don. A mure vesh sa po të them? Floka me don se lëshoj. Atëherë do të thotë që nuk e respektoni vendimin e gjykatës kushtetuese dhe kjo automatikisht ju bën anti-amerikan. Pozicioni i ambasadës ka qenë i qartë. Kush më anti-amerikan unë e kum kry shkollën në Amerika, e ka disë e ka fund. Dikush, unë e kom tezën në Amerikë, po nuk do të thotë që jam amerikan. Po tash a mund të thonë, a mund të thonë ty dikush anti-amerikan? Jo, si je me Amerikën që do të Amerika ose s'ka këtu mes, Abdin, tash vendimi është i qartë zoti Basha. Po që është imam, unë jem Albin Kurtin, o zotni, nuk më lame kur me Amerikën. Po, ani dhe ti jem Albin Kurtin, Albini, kështu, apo kupton zoti Basha? Albini është me vetëvendosjen, s'ka pi tjerë. Zoti Basha, na bashkë juve sot, jeni njeri ma fatkeq, 25.000 euro dënim, plus gjithë vendimin e gjykatës, ne ndjemi juve, po si të tjetë hapësinën e kitë të qetë, që në gom hapësinën e kitë sigurt, kur të mushet menja, vjen këtu, kom nevojë për një analist, Vjen te dosti, rrogën, merremi vesh për rrogë, naj reklamë, naj sen, se unë s'kom pare, babiko, po një reklamë tonën. Jo të, jo të për një ti pas këus, të s'ko ke mirë. Jo, të për një s'ko ke mirë. Kujdes me konstatime se të bëj padi, babiko. Po, po, po bën more padi, bën more se shpirtë ta qes padi, 25.000 euro dënimin, zoti Basha. Zoti Basha... A pe se më kanë shumë krejt këqijat? A pe se më kanë shumë krejt këqijat? Pardje bona ndeshje me skurt, sot dul dënime, sa më këny bërë në qofë, sa më këny në qofë. Zoti Basha, bash ndjej me juve, çka me thonë qështu kur s'ta dënë, s'ta dënë. Për një ditë, qysh thojtë, zoti t'jep të tona për menjëherë, po t'i merr të tona për menjëherë. Ej, uh, kam, me të vetë diçka. Po. A kom, a kom ku me kandidu për kryetar komune, pra? Vallaj, tash s'po di bre, veç nëse tërhiqet edhe des kandidati. Qysh, veç do të me dekë dikush për me jona? Po, me dekë, ja, nëse des kandidati i Vetëvendosjes në naj komunë diko, nëse tërhiqet, automatikisht tani ti munësh. Përndryshe problem, zoti Basha. Të drejtë se omë, se s'do të me mlonë frymë me morë. Frymë s'do të me mlonë me morë. E kemi, kemi, veç kemi solidaritet me zotin Basha, kemi lidhjen tonë të drejtpërdrejtë dhe zotin Agim Batiri. Zoti Batiri, shkurt lutem. Përshëndetje Babik Jupollaj. Përshëndetje Agim Batiraj. O, i qajt fala Dimal Bashajt, le të mbahet. Mbahu Dimal. Mbahu Dimal. Mbahu Dimal se gjithë Kosova është me ty. E gjithë Kosova është me ty, me Albin Kurtin e Albin Kurti është me Kosovën. Mbahu Dimal se nuk ka kush të shkel se ti je mal i madh. Ë, Malin mi pre mundet, po mi zhduk nuk mundet. Veç qëto s'ma sqarove, Albin Kurti të don, Kosova është me Albin Kurtin, por s'po di. S'ma Po, qartë, zoti Batiri, shkurt, veç ma qartë, se kom... Albini është me Dimalin. Po, Dimali është me Albinin, po, Kosova është me Albinin, Albini është me Albinin. me kon? Me Albinin, me vetveten. Me vetveten. E Amerika këtu Po. ku është? A, nuk e di, Amerika është përtej Atlantikut. Po, Nuk e një Amerikën është përtej Atlantikut. Faleminderit shumë zoti Batiri. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë Fedan, uh, natën e mirë, uh, suksese. Suksese. Uh, zoti Bashaj, mbahu, mbahu, mbahu. Faleminderit shumë Agim. Qyre Fedan, nuk mund m'ja hup si për një mes si mbu kryeparlamentar mi kam lekë pucat e reja. S'un ja hupi. Mbahu, Faleminderit shumë. mbahu Dimal, mbahu. Uh, Faleminderit shumë Fedan. Mbahu një dhjë se nuk ju lëshoj. Ah, Nuk okay. ju lëshoj. Ose kum ja lëshu në mikrofonin, nek më ja nol, ose s'di vetën sa kum i bu. Okej. Uh, lidhmi, lidhmi me Amerikën se zotit Kurti s'besoj s'pedia e din. A nuk e din çka ka? Kush është? Lladrovci, po po të folin janë me kryeministrin. Jo urgjente. Po zoti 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 Lladrovci. Alo. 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 A, alo, alo. Lobi, a je ti? Jo, zoti Lladrovci, jam Fidan Jupolli. O, lab, më të bëj gore, e 21 milion e 18, a ro është mirë. O, zoti Lladrovci, nuk jam Labi, jam Fidan Jupolli, Zalloga, nuk jam ai milioneri. Mos bëj gore, lab, mos bëj gore, se të bëj gore që është dhe që qa po bëhet, mos bëj gore. Zoti Lladrovci, nuk jam Labi milioneri, jam Fidani Qyre, Zalloga. Lej vuret, mos bëj gore, po ti nxehë dy kat, mos të shkoj mu bu, sa, sa kat mu bu. O, zoti Po ti Lladrovci, nxehë dy kat, lecit bun me qikaq, mos e maltreto ma... ma zoti Lladrovci, nuk jam Labi, jam Fidani, Fidan Jupollaj, Fidan Jupollaj, DPT të Fidani. Që veta po le Fidonin, se unë e di kur e thiri Fidonin, o lab. O, Fidani jam jo Labi, shokte mi junë shumë i du, e ata... Ti shok të mi unë as mi du, as më du m'ja u po sytë atëve. O, Zoti Lladrovci, nuk jam Labi, jam Fidani. A i ki 15 milion? Pe, po, pe, a dhe apo 15 janë? Me Fido, o me Fidanin e unë s'ma kap, si të sta me matematik, type s'ma kap. Mu si të përmenet Po, t'ja- milioni, babik, më lëshoj kom, tani fundi muj, Pa ti si se, veti. a se kom dhirë, nuk e kom dhirë lobina? Jo, jo, Fidan Jupolli, Zalloga, Zalloga. U, po, më po ti s'ki zet me ty, qa me bo njeri, veç me bo i gore. Ja, zoti Lladrovci, i kom 40 euro, pse qështu ja ka një Qa skrejtë. me bu me 40, ai lobi 50, ja gjithë naftë njeri, qa me bu me 40? Jo, ne kom benzinin pa parë në petrol, po kështu, ngom, ngom, a si. Po, Ë, po. A i ki 15 milion, plus 5 milion, so bojnë zoti Lladrovci? 18 milion, i dhash lobit të me. Ja, 15 milion, plus 5 milion, Po në najtë 19, po bëj kanë me i vlaqe, ne mo? ku po e qaj milion shi tjetër, 15 plus 5 milion, bojnë 20 milion, o zoti Lladrovci. Po 2000 me shuk i lobi ti, 2 milion, o ti. E unë e so, ne, se në belu emision... E ti, ti trosh dhe zulës. Ja, nalja, rezia, ja, nalja, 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 rezia, nalja, ja, po kjo ofendim. Nalja, babik, nalja, rezia, nalja, Po, rezia. për pjesën e s'më ju kuptoj, fole s'më ju kuptoj. Jo, ku me të kuptu mi pas qasë milion vallaj asë nëse kësha Po, kuptu qëra kërkon. fidan se ju dhe nuk më arritni me më kuptu. Okej, Unë, faleminderit. A po me të kalzu Ndje, jo, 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 zoti Lladrovci, nalja, rezia, nalja, shkurt. Qa ka për Parim Rama? Po, zoti Rama, hajde edhe ti mu dashte, hajde Rama, hajde. Hajde për pe. Qa vonë njëri që shkalove? Qa njeri, qa banët, e shkalove, qa ka tre? Që një qenë më ka i ka mësohen fush Kosovë pa hire. Qa më tha Elvira, lis qenin, qa the labin, për lipsat labin, po do me bon kryetar të Prishtinës. Qërëdan, unë nuk e di, nuk e di, labi a ka mujtë me gjetë perspektiv në Prishtinë, atje në Drenas, Po. a në Prishtinë mundet me gjetë vetën shumë. Jo, kjo, ku, ku, se Unë, zgjet. unë, qëre, unë Krejti nuk kështu jam zgjet i thonë- vetën me 20 milion euro, zoti Rama. Unë, Kurse... unë nuk janë shoj, unë nuk janë shoj 4 kat, unë janë shoj 18 kat. Wow! A më kupton? Kemi kundër përgjigjet nga zoti Lladrovci. Luft, luftë është përmes Lladrovcit edhe për Parim Ramës, se kush do ta merr labin. Po di, Zoti Lladrovci. Kuler. Po. A, kusha, ka thirë ky qeragjia. Ky pe lyp labin me ta marr, po thotë se ndrenas nuk ka perspektivë të bim Prishtinë. Kam Jo edhe 4 kat. Kam thuj 18 meru kat. ti me... Meru thuj ti me Zagora dy, që po janë në përshesh Prishtinës, mos jem ti thuj. A, Me kemi- luta, kemi- se të meruj. Kemi kundër përgjigjen nga zoti Rama për zotin Lladrovci. Po zoti Rama? Dëgjoj, Fidan, unë Po. nuk flas shumë me këta që janë të komunës të Prishtinës, apo kupton? Po realisht thuj çka ki kundër qenit, apo them, çka ka kundër qenit. Ky nuk e ka për qenë, e ka për labin. Lufta është për për labin në Drenasit. Po, dëgjoj, ndryshe është më janë lshu labit 4 kat, ndryshe më janë lshu 18 kat. apo Okej, zoti Lladrovci, 18 kat Po po t'ja nuk i shoj. vyn thuj, nuk i vyn thuj 18 kat e ti se konkurenca o modhe, këtu thuj s'ka konkurencë. Ë, Zoti Rama, krejt situata është disfavortoni. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që shpo më duket Fidan kom nevojë me flajt alo. Ani, ma për mirë me se- marrë, ma mirë e me kom marrë bek- energji, me ditë mu përgjigj. E kom, Apo kupton? e kom Bek Berishën në emision është ka botë nervoz ka tani në zonin. Nuk nuk po e njoh kush është. E një një në zgjedhje, s'më zdanin. Mos fol as se a unë babik, se mu më kanë A, ngacë. një herë, një herë, kum pa shumë djalë i mirë, shumë pozitiv, po Prishtina është djetë e përjetimeve. Faleminderit. E, a e porositeni me tramvojnë halo për pe? Prit Fidan, prit se më ka ardhë qeni, kuqi, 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 hajde, hajde të kryetari, hajde të kryetari, o ta, zemrë, ta. Po Fidan, që më pyte? Tramvojnë, tramvojnë, e porositë tramvojnë. E kum porosit është u maru, e ka mundësi deri në vitin 2030 ngarkohet të vjen. 2025, ose Po e na të këshyrë mi bëhet Ja, një ka zgjidhje. dole, e ka dole, 2025. Hajde, s'pi shtim sa, 2026, 2027, Edhe 2028. 5 vjet, 4 vjet. Po ti 4 vjet i kry mandatin u përpe? E, po që atër kur e kry ka mi ardhë tramvaj. Po kjo është mashtrim atër përpe? Nuk është mashtrim, është ëndër e kryune prej hipnotizimit, kur jam kon me një gjendje jo normale, tash jam në një gjendje ma normale. Apo kupton? Lidhme me Xhuxin, Xhux, kallzi për për çka s'bën me ndrun këtë jetë. Dy sene. Ju ta zemrën, mëre ky ladika, kjo shko, a di që ka thonë një ditë? Ha? Ka thonë du mi bo edhe një pisht, më lëshu me prashka prej bregu diellit në Fushkosu. Oj, oj, qmerë, më ka krejt, ja, zemrën. Ë, Kallzi, kallzi për për çka nuk bën me ndryshu këtë jetë. E dim për pa çka s'du të me ndryshu. E para, Dileri, e dyta, dileri. gruaja, grunë dhe dileri s'bën me ndrun këtë jetë. Po mi harron fjalët e mia filozofike. Ta zemrën ta. Shkua si jam zonë, kimi, kimi kanë gjë. Okej, faleminderit shumë. E lidhëm atje kena shkurt zotin Haradinaj. Po zotin Haradinaj, Përshëndetje, Fidan. s'ki nevojë më paralajmëru mirë, o be ka pyetjet mi kanë çu, krejt çashtu qysh mi kanë çu, ku mi lexu. Vedin ti, Beka e bën, Po, po e bën, e bën, e bën. e përparimi se bën. O kry. A ki naj porosi, naj sen kështu sës? E, të lutëm me them. O, nuk kam më ka prish telefoni. Ani, ani Fidan, sot pengojnë e vazhdeti me Bekën se keni shumë sene me diskutu. Qëra ato pyetjet që i kime, kime këtë kuq ato s'bën mi bo. Jo, po bash ato mbyllësin zoti Haradinaj, pse ka në E, po tash për besë. Nuk o mirë me të pëlqy do sene, se atëherë E çka ndodhen se e bëj sa të pyetjen me kimik ku si e ke rreziku? Po, kur zovre Fedan, ty veç atë japin pushim mjekësor. Jo, s'më dojnë pushim mjekësor. E, vallaj, thash bëni kalkulimet. Mu kry, mu kry të radin, e falë Se beka dhe sa ka rahatu dorën, se finxer njëri të lashe. Po, mirë e ki, mirë e ki, u kry. U kry zoti Radin, e faleminderit shumë. E, qështu. Faleminderit shumë. Uh, qa ko profesori, prof, shkurt, se s'kem ko. Qa bone, o, o lobjem. Ti më ke marrë në sova, bik, se të më lejshë me ecë politikisht. E, të thejsha, bënë, të thejsha bënë si lobi, ti jo s'po du. Më re prit se ti në shoj pes, kati, jo, nuk hi në këty, në senën që. Kurse ngon, shu është ajo, kurse ndon ngon nonën e ngon njërë, jo, kurse ngon babën e ngon... Po, po, që është e ngon njerkin, a pi pret rrogën dej me të parin, a lajke. Qysh? A pi pret rrogën dej me të parin. Po, po. Me sa sfat baksuzi e ti as me të parin nuk del. Jo, i kum shit një dy, tri intervista, i kum marrë dhe në do pare. E se që, ko ke mësu pak një në botën e biznesit. O, po, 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 ka dal, ka dole. A një në kroj të lumë djali jem, s'po të marrë kohë birë, se tash ti je i ri edhe është mi arrit aspiratat tua, po kupton. Bekën e kom, s'ka kurgjë pi bekës, ty bekët s'ti jep. Qa me bo, me bo një farë balansi? Faleminderit shumë, Fidan. Ko Shumë faleminderit, e, Po. kur, kur jetë ma thirrë Lumirin, bre. 7500 euro po thujnë për shkon një intervist. Unë e bëj me 3000, pas 30 ti, 70 unë. A një thirrë lobin se ti jep. Nalja profesorit, nalja profesorit. Regjia e lutim lidhim me zotin Kurti t'i tregoj për zhvillimet e fundit. O, kuler, O, zoti Lladrovci. Gjako ky kryqulloku. U plaku rrokat, më se merë shumë Po në goftë rrokot thuj, mos din me gjatë uja, se gjinja t'i prejnë uj. Më së merë me të, mu më thot e vlade, s'ka së më thot më shona, me plakut edhe fëmis nuk duhet m'ja marrë shumë seriozisht. Qa do, qa një të djali i mirë, je vegetu është bezamije, që do ta prish dy. O, nuk tu dhënë e pinjerit gjallë, bis të badhit zëtë. Bë, qa të thashtë edhe unë e pa, bishe lobi. Faleminderit shumë zoti Lladrovci. Lidhemi me zotin Kurti në Amerikën e largët. Zoti Kurti, mirë mbrëma. Mirë mbrëma Fidan e përshëndetje. Uh, si është Amerika? Si është Merita? Si është Raifi? Amerika është në një shtrirje të pozitës gjeografike Jo, normale. Po, po, mirë. Por që është rrethuar me ujra, me pordra. Jo, jo, mi jo gjeografi, zoti Kurti, veç ma meta dete me onë, qysh ishin ata, ishin mirë ata, qysh janë këta. Zoti Kurti... Për besë Fidan mirë, dëgjo, veç po ti, po ti shpjegojmë pikat shkurta O, mbo, s'ki nevojë, se s'kom kohë, kena mësu, kena mësu gjeografi, kena kry histori, kretina, ok. Jo, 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 po thëmë si më pritë në Amerikë që kam bëna, po kupton. Po, e, e kena po, babiko, veç me meritën, edhe ishalla takon edhe parashivi si maku, babik edhe ti, Thirri... e përfundove vizitën, bu. Veç edhe një foto me parashivi si maku në kamet. Ja, u kry, u kompletu. Zoti Kurti. Dëgjo Fidan. Po. A pe don lajmin e mirë të parin me ta dhon, a lajmin e keq? A që dhon lajmin e mirë juve mas pari? Hajde. Amerika kanë vendos po dojnë me m'bo zëvendës Trumpit me m'nalë këtu. Po une nuk po pranoj. Se Kosova është e vlefshme. Okay. Nuk e lënë Kosova. Ali ngom, vis ta do lajmin e fundit. Vendimi i gjykatës kushtetuese i fundit është konsideron si kuvendi nuk është kry, nuk është zgjedh komplet, edhe ju ka dhënë ato deputetëve 12 ditë. Do të thotë, këtë çka ke bo atje, do të thonë është jo legjitime. Ky është vendimi i fundit i gjykatës kushtetuese. Lajmi i parë, lajmi i keq, lajmi i dytë i mirë, ti e di mesazhin ambasadës që kanë thonë ai që nuk e respekton vendimin e gjykatës kushtetuese, do të thotë që është anti-amerikan. Kujdes. Kujdes. Ne nuk do të respektojmë vendimin e gjykatës kushtetuese dhe jemi neutral jo amerikan. Jo, s'mundesh me kanë neutral, kur, kur ti ose po refuzon, bosh pjesë, e ki pozitën, kur ti je palë, nuk ka aty unë po refuzoj dhe s'jam asnjë në palë. Jo, jo, i ki palën kënena, palën kënena. Ti pe zgjedh ki palën kënena. Tash me të thonë diçka. Trumpi që më luti mu me shku me bo foto nuk shkova, ti bjen që anti-amerikana? Më bën një koment. Jepja dorën, jepja. Natën e mirë. Nalemi çka s'djem, shkoj marketing shkoj. Faleminderit shumë Fidan. Erdha posh mësova. Kur të vish këtu kemi mësuar alo ma shumë. Shkoj marketing. Fidan. O zoti Fidan ju polle. O po zoti Batiri. Më fal që po të pengoj, po të përshëndes nga ura e Albin Kurtit. O, a, a di sa ka thonë Albin Kurti? Amerikën nuk ua solla unë, ato të gjeta në mesin tuaj. A e kryve kim? Çka? A e kryve? Thjesht. Nuk kryna unë e kërkon. Jo me kry, jo me ble drogë, as, aj, me dhe ta ju ka hi n'tru politikanve, du të me bo një test urgjent drogës, s'kisha lon deputet me i Sa ki, qa po zeshtë, sa po testin urinës me po kun kanë konsumu Qa po zeshtë kundër Albin Kurtit? Jo, jo, unë, unë, unë s'jam kundër kërkujna, unë e vis faktit. A di së ta mush, a di së ta mush e gushën po e? Fol sa pi don. Pagunja një, pagunja Dimal Bashës dhe imi 25.000 euro. Pagunja e Dimalit më se leni njerin me imi shit në i veshk. A me hap farë GoFundMe, mirë është ju, merrnu me t'jujt. Djem, shkoj marketing, ju lutëm, po kjo është e tepërt. Djem, marketing. A shkove Kullera? Po, zoti Lladrovci, faleminderit shumë, natën e mirë, duna më shumë marketing. Natën e mirë, hajde, edhe ty del në i lap, nuk i dihet. Djem, shkoj marketing.